Po ik, më! Zdua, re! Po ik, më thash! Zdua! Ik, më! E, përdo, bre! Ik, më, zhull, si! Zhull, jeti! Zhull, jeti! Zhull, jeti! Qi e zhull? Po ik, më! Zdua! Doli nga vetja! Mos bo zhull, do në gjull, më dojë shoshin, se e në të flet gjull! Dobej, a për ti, dobej dhe! Pa shtu e regullit, më! Se e ti zvëzbaba, e do të bërë të zi! Po, e zhull, zvëzbaba! E dobej zhull! E të ti! Po nuk më gjatë të pare, së më banë gjemua! Pare, se zvëzbaba, ti do të bërë të mirë! Po, e qatë, do duke shti! Do duke shti, gjutja! Po, po ti! Do duke shti! Si kalë ka rogë! Rogë bombe! Ha, rogë bombe ti e! Rogë bombe ti e! Rogë bombe Dajo, dajo, Gjani! Hajde vetë dil jashtë të bëj ti këtë. Ka me kus cigare të tazo bomba si çelë. No ma jam. Çaj do. Jo le të deri dje grishe vetë si shipaze aty ai tani na trego zhurma. Ti e ti. Ti e shipaze. Ti e. Hajde, po ti gjatë. Po. O vlak tu ka vetëm. U mikrofoni tu e ka. O na le të zhurm. Jo, do të dom kuçi. Ku? Po plasi mua se vajti ai dom kuçi. Kaç po them ti më? Desë gojë me musë, të paketojnë do lapë. Largo, largo se për nga përnë vatë. Paketojnë do lapë, me qenë të falti. Ik. Gata ro me këto tjerë, tipo me mu të ashet gojës. Jo, më vjen i natë. Se par... Të vika i natë, të gjudje. Ja, kja ka burrin kjo. Ku e qonë atë burrë, tima? Lele fare, lele mirë albiosë, që jo ala me të kingu. Po kjo se një si... Daja, pra o daja, aje daja, aje... Aje halë, shokë, se s'po të morim e... Aje daja e tesja ti. Jo, unë po vesh këto që të përgatitin për burgë. Pa do ikit bëj dush, pa sa se do vesh. Jo, dush bere që farë. Po në gjorë që atë nga vetja! E go! Ku shtë atë zori i vjerën, a? Jo, krushkun. O zotit Tuci, kjo është daja tezja, se s'pa për vesh. Shiko që e di që më vjerë, o! E di që më vjerë. Kur ishin këta zvënd zbab, ju të dy, të shtaj, u, të zhurëm, ja ben tani. Filini gjumë, së në të zërë, sikuna ka beba, Do vishëm të vëmë se ajë. Vëndë zbabë, edhe ti edhe Lola, dilë të aty ja e vëndesh. Vëndë e kështu dorë në kotë. Edhe shë e, edhe të shpiz veti ka shetsu, të tru. E kuftu. Tërna, të tani thot më zbe një zhurë. Do t'i në vejta më qëlloj me bluze. O dhe aqë mu ka aktru sa shpiz veti. Rrë, të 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 Së sinë anë horë arotin fës. Së sinë. Hajë, Kasem. Hajë, Rushdi. E, sa Kasem a ka këtu. Ta jo në kram më ke marë, si kam që shurë dhe shurë. Gjesi, le, mja fës. Tua. Shka në ujën. Nuk dhe dhe të gëve të shkëllë. Shkëllë e sa ki ujë, se ne i së të mi më lënë në gjesë. Topa. Qëparu lava me para se të vjetë të atje?